17 maj shënon ditën ndërkombëtare të hipertensionit, ose ndryshe e quajtur sëmundja e heshtur. Në Shkodër, ashtu sikurse në të gjithë vendin, kjo sëmundje prek një numër të lartë pacientësh, veçanërisht pas moshës 25 vjeç. Si në smurt me, pra, në personat me hipertension arterial, si në ata me shenja klinike, si ata pa shenja klinike, tensioni dëmton njësoj trupin dhe organizmin tonë. Dhe prania e tij e hipertensionit është një shkak ose një faktor i pavarur për smundjet të zemrës, për smundjet e tenëve të gjakut, për smundjet e veshkave, për smundjet e syrit, për smundjet e trurit, popullata e jonë. Pra jo vetëm në Shkodër, por në gjithë Shqipërinë është një popullatë e cila karakterizohet një popullatë e rrezikuar, pra me një rrezik të lartë, ku në vdekshmëria nga smundjet kardiovaskulare është mbi 50%, pra dikon te 58%. Kjo tregon edhe në rëndësinë e smundjes kardiovaskulare. Jeta sedentare, stresi, ushqimi jo i shëndetshëm, mbipesha, trashëgimia familjare mbeten faktorët kryesorë në prekjen e popullatës nga hipertensioni. Në përgjithësi, në pjesën më të madhe të rasteve, në personat që shfaqin hipertension ekziston një defekt ose një shëgullim qelizor që shfaqet me kalimin e moshës. Nga në tjetër, duhet dim që ka dhe faktor që predispozojnë ose ndimojnë shfaqjen e hipertensionit arterial. Këto faktor janë ngushtësisht të lidhur me stilin tonë të jetës. Kush janë, domethënë, kryesorët? Është duan pirja, është obeziteti ose mbipesha, është jeta sedentare, pra jeta me mungesë aktiviteti fizik, është konsumimi i tepërt i kripës në ushqim, është konsumimi të dozat larta të alkoolit, jeta me stres. Zbulimi i hipertensionit është i rastësishëm, por pasi të zbulohet, bluzët e bardha thonë se duhet mjekuar dhe mbajtur nën kontroll në mënyrë periodike. Kjo sëmundje fatkesisht ka një përqindje të lartë fataliteti atyre kur nuk trajtohet, pasi për shkak të hipertensionit dëmtohen një pjesë e organeve kryesore të njeriut.